Menaxhimi integruar i mbetjeve urbane është një nga problemet që shoqërojnë prej vite shoqërinë shqiptare, edhe pse shumë herë janë ndërmarrë nisme për menaxhimin e tyre të integruar, ende ky problem nuk është zgjidhur. Referuar buxhetit akorduar për këtë qëllim, gjatë vitit që vjen do kemi një rritje të tijme rreth 1 miliard lekë, kështu nga 2.5 miliard lekë që ishte buxheti në 2018-ën, në vitin që vjen do jetë në vlerë 3.4 miliard lekëve. Një nga ndoshtë kryesorët e mjedisit është plastika. Në këtë kuadër është miratuar ligji për ndalimin e qesave plastike jo të riciklueshme, por sipas ekspertëve kjo nuk përbën një zgjidhje të problemit, pasi në total ndoshtë mjedis nga plastika janë rreth 25%, ku vetëm 5% e tyre shkaktohen nga qeset plastike. Aktualisht në Shqipëri përdoren mbi 5 milion qese në ditë, duke renditur vendin tonë të parë në Europë për përdorim të qeseve plastike. Programi menaxhimi mbetjeve urbane synohet që të trajnojë rreth 43% e mbetjeve në landfille sipas standardeve në 2021-shin, nga 24% që parashikohet në fund të vitit 2018. Në të njëjtën kohë parashikohet që të bëhet një rritje mbetjeve të riciklueshme me rreth 20% të totalit të mbetjeve të prodhuara, nga 0.05% që parashikohet në fund të vitit 2018.